بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم يمي سان تمني افتار تكتموه بكور اني افتار باكسي سبيسيفيك نسى كمي باكسي تندالي وارا بيس مارت نبر افتار من نمر ما وسان تيمي نمري بوكر كتو يمي تبلاو يون جناز مشالة الله يشتغل بريتيتي آمين. Kështu që gjatë ditës edhe gjatë natës edhe pyetjet për lindin agjerimi, Ramazani, tash qera muhabetës kemi, përveç silen muhabetet bisedet rrëth agjerimit, rrëth namazit, rrëth këtë gjërave. Pyetja gjithë për pyetin agjerimi a pranohet ajo, a pranohet. Tash na njerëz jemi, diturin e mi mundua me marë edhe po studiojmë pandër prej edhe po dëgjojmë edhe po lexojmë. Ulemat e dinit islam kanë thënë se 10 grupeve nuk ju pranohet agjerimi. 10 grupeve, 10 personave nuk ju pranohet agjerimi. I pari prej tyne është që si pranohet agjerimi edhe ma agjerua nuk i pranohet, a janështë mushriku. Kush është mushriku? Mushrikon është ai që i përshkruan Allahut subhanahu wa ta'ala shoq në adhurim. Allahu nuk ka shoq. Në adhurim kush e drejton adhurimin e tij drejt tjetër kujt, ai është shirk ose në gjuhën e sotit po i thënë pagan. E kjo lloj mbështetje, nëse prej Allahut ikim, prej atij që na ka krijuar, e mbështesim ibadetin ton, adhurimin ton, qoftë agjerim, qoftë namaz, qoftë kurban, qoftë, qëfar të qoftë një lutje ose një adhurim, po që se këthejmë, jo prej anës Allahot, po prej do një vorit, do një tyrbës, do një dishka, asa i thejmë, shirkë. E dyta që nuk i pranohet agjerimi është arrogant ndaj primëve. Si mund të qonë është arrogant për shumë? Arrogant, sjellja e keqe ndaj prindve, ngritja zonin, mos dëgjimi, mos respektimi, mos për ulja e ndaj babës e të nonës ose gjyshit dhe gjyshës, se edhe nuk janë vetëm prindet, duhet me pas respekt dikush ku shikar në shtëpi gjyshën dhe gjyshin. Më të mëshuarit sa ta, dhe ata konsiderohen si prindet e ti. Kështu që arrogant kush është për mund që ditë ju djemë që për në ndëgjoni që të dhe kretë kush për në ndëgjoni për mes kësaj kamerës, të keni shumë kujdes se arrogantin dhe i prindve me bo sa me bo punë të mira, nëse prindet nuk i respektojnë, nuk i nderojnë, nuk i ka prindet si babë, si nanë që duhet respektuar, nuk mundet me hyjnë në xhenet. Edhe anë asjeltës, nëse një evlat, një fmi, i respektojnë shumë prindërit, edhe nëse nuk i ka punët shumë të mira, punët tjera, nuk i ka të mira shumë, po prindin shumë respektojnë. Me këtë që ka duhet respekt, atëherë ai nuk hinë gjenet, ka me hinë gjenet. Shiko, dy paksit kundër të dokën, sepse respekti i prindit, mas adhurimit Allahut subhanahu wa ta'ala, është respekti i prindit. Prenda ju e për e thamë, ti e kje nonën e kama gjallë. Mu i me të thamë lirisht, se umë se kama së babën asë nonën, ta që mu i jetimja. Kush i keni ju prindet babën në në gjallë, maksimum do një me kanë të respekt në dhejtjune. Kur mës menin dhe një dishka, asë në mënyrë tërthora zi ofendimin. Drejt për zhe tjo, si asë tërtora zi, mësë me vrejt arogancë prej ndaj te, ti ndaj primve. Do më thonë, dhe ti tash kje nënën gjallë, me nënën tonë dhe bëjsh gjihad, pejgamberi ka thonë, fefiha gjahit, bërë me nënën sahabise, ka pas në kod pejgamberit njëni nënën gjallë, një djali rije, i vinë të pejgamberit në kratë djallë, ja Resulallah, për duhë martë me ty në gjihad. Pejgamberi kështu, ja Resulallah, për ty martë me ty në gjihad. A ki e babën në gjallë, tha nënën e ka në gjallë. Tha me nënën tonë dhe thash ka bënë gjihad. Më thonë, shikoni që para feja islam, ha? Prandej në nuk më stilakmojnë, të tjerët që ju kanë bënë pleqve, prindve,
shtëpia për pleq. Ja, na e kemi shtëpia tona për babë, për nonë. Turp është për shqiptarin musliman, me marë babën edhe nonën, me qurë shtëpi të pleqve, me atje më kujdes të tjerë me rogë pagë mujore. Ja, ja. Na respektojmë babën edhe nonën, me pagë gjenetit, insha Allah. Oshë, ti ki për shumë disa vite dhe a mund të nga krasësh për shumë respektin e prindërve të kohët të sodit dhe respektin e prindërve të para 30 viteve kështo të marë. A ka në dalim? Ka vëllahi dalim. Ka dalim. Nuk për thamë se ka dalim ndështa bazor, bazik kështu, por për isho se ankesat për paracitën. Para une që 36 vjeti më në lëkë punoj, nuk kanë qenë ankesat e prindve atëherë sa jënë sot. Sot ka ma shumë arrogancë ndaj prindve, sepse, me thonë të drejtën, populata jonë ka bo një integrim të këtë tjerët. Jo integrim në fejën e vetë, në islam, që ka e thotë feja vetë, o integrua të gjerman, të italian, të frances, edhe tash të gurbet gjekët, gurbet lëkët, migracioni ka lutë lojën e vetë. Pozitiva apo negative, e ka lujt lojnë e vetë, i kanë vatje prindet që kanë një për qerdet e tyne, një për shtëpi të plezve, ka dhe pjot shqiptare, shqiptarka që punojnë në shërbim, e kanë kopjua edhe prindet pak, ja ka rëthy e shpinën. Por une e ljusë Allahun Subhanu wa Ta'ala, le të keni kujdes, shtëpi të plezve tonë, jenë shtëpia tonë. Në me ta e fitën gjenetit, inshallah, E treta që nuk i pranohet namazi, më falni që nuk i pranohet agjerimi, është lëndës i namazit. Kush konsiderohet në këtë rast lëndës i namazit? A i cili nuk i falë 5 vaktet, apo a i cili falë her pas herë, apo a i cili falë në i gjumë? Ja, edhe a i cili falë her pas herë, her falë e ponë lara-lara. Kështu nuk banë. A lëndës i namazit, si lëndës ju e dini se shikoni që ka është namazi, o djemë juve këtë kush më nëndiqme. Namazi është pjata, më pejtëm, si pjatë. Në pjatë kreta ushqimët, e i patëm, kretë lojët që ka në mësatë dhe në pjatë. Namazi është. Pja gjerimin e ke banë, ku do me vunë, kreka. Ti haqë lekun e ke banë, zëqatin e ke banë, respektin e prindve e ke banë, kretë sandët i ke banë, ku do me vunë. Namazi është pjata e këti në gjerave. Në kuptuat? Bazanet. Baza, pjata e thashtë qëtu. Kurse si namaz, pejgamberi ka theksua, ka thonë, As-salatu imadu din, namazi është shtyllë e dinit. Shiko, haqin e zmija, me të ardhë njën nga jashtë ty qëtu. Ti i zoti shpisi, i zoti dynjan, si qilit edhe i tokës edhe i dynjan sa hiretit, kush është? Allah është. Alhamdulillahi, Rabbil Alamin. Me të ardhë një aty, këtë shpinë e leke, po ti me të aty, këtë gjamë të shumë. Në kishe qëhtu, të fundit, në kishe fajë, ishe kompenzue, e kisha për një dritarit të e, ishë bëndi shka. E kisha për një i murin, ishë bëndi shka, derën e kisha ty, ishë bëndi shka. Shtyllat me ja pas prishu në shtëpi stëndë, shka ishë bëndi. Shtyllat. Ishë bëndi. Që kjo është namazi, ta kuptoni jam. Ande gjove haqirimi, si ta prishish shtyllën ti, s'kjema ku i vensh gjera qera, që kjo është puna e namazit. Dhe më thonë, i numrej, mushrikit si pranohet, arrogantin dhe i prindve nuk i pranohet, zansit namazit, jo, lare-lare namazit, katër, jo, i katër ti, i pesti, munafikit nuk i pranohet, haqirimi. Kush është munafiki? Munafiki mas vetë. Thëtë pejgamberi... Mas më tonë si ishëm për munafiki. Thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shenjat e munafikit janë, me një transmitim thëtë tre, me një transmitim thëtë katër. Aty ku thëtë tre, kur të folë të rrenë, kur të premtoje, strinë besë, edhe treta, të rrenë, strinë besë, edhe... Kur nervozohet me ty s'le sen parë të ofenduë, pa të shakë. Ty s'ke ki nevoj, mush s'me ndasht, mush s'ki nevoj ma tepër. Edhe e katërta është, në transmitimin tjetër, nëse jalonsh një emanet me të rujt, të trafton emanetin. Sen marë. Sen ruën emanetin. Këto katër sifate, munafikit Allah në rujt.
Mandaj e gjashti, Allahu Gjellëshanuhu sja pranon agjerimin, është në arabisht fjala mennan. Kush është mennan? Mennan është qaj që i në mojsh t'i dikuj, për shamu, t'i ka falë zoti pasur i në mojsh, po shejtani me t'mashtru, gjatë këtë është unë t'i për t'i mojsh, unë mas me t'i mua t'i jesish pavuk, unë t'i mas me t'i mua t'i vdesish, t'i s'ki me hamë, t'i s'ki me pi, unë gjatë që t'i thejnë mennan arabqe. Men, a i që jekë, mennan, a i që jekë, vazhdimisht dhe më dhe i thëtë, unë e mësë t'i shakon një ketë, këshit më pas dhe, ju unë t'y t'kom marë, unë e hu për se vapin e, i djekë vebrat e mirë. A, kja është mennan. E gjashta është, e shtata është, a i që se beson kaderin. A i që se beson kaderin, kush është kaderin edhe kush? Kaderin është caktimi i Allahut, subhanu wa ta'ala. Fjala kader. Caktim, shka ma i caktim? Në sonë të këtu, se kemi pas kontrakt në hangësh. Kjo në kaderi Allahot e caktu me unë, hala pa më kriju e Zotë i kriju në gjerët, edhe i shënën që tu kam me hangësh. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qka jo ka caktu Zotë i njofë Allah dhe tua me e përtyp, la Buddha një mdadha së kanë qare pa e përtyp. Që tu ka po caktim Zotë edhe që tu kam me hangër unë. Ku kam me vdek e ka caktua, shnet qëpa kam me pas e ka caktua. Epidemin si t'kemi, këtë sandët janë me caktimin e Allahut. Kësa i kënë në arabisht e kada edhe kader. Shartët e fesë islamën e besim, shartët e fesë besimit në islam, janë gjashtë. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rësullihi ve bil kaderi khajrihi ve shartihi min Allahi ta'ala. Që kjo është kader. Nëse s'ka besim në kader, caktimin Zotit, a gjelimin e ka kotë. Allah i në rrëtë. E nënë ta, a i që talët me fejë. E në hadisë. Si mund të që talët me fejë, për shemë në kote sotit? Që, në shemë të sotëm, sotë për të, ma të freskërin, sotë për të kalëfi. Tu e cëmë një vend, e pashë një anin, me keqartje, tu pi birë. Edhe i thash mozbës e Ramazan. Edhe me një ironi, me një qeshje ironike, me një qeshje jo që për i qeshët. Edhe njefë mund që e më hoqë, sa kjo është ujë gjenetit për alkoholit. Shiko muslimani, a unë e di kush është kontet për familje, se e di muslimani që janë e sa, e di se më kanë krishtian, i fejës jo muslimane, unë nuk i thamë, se ati e që tërkush është që e këshullat ljohme. Dhe më thonë, amë, kjo është me lujt me një qështje dinit, ose kunder namazit, ose me alkoholin, ose kunder haqit, ose kunder shtyllave dinit islam, me folë fjallë të randa, dalë shpi dinit edhe hitë, se kuptesh që ke dalë pi dinit. Allah i në rrujta. Mandejna e nënta, është nëse dikush një prej shtyllave dinit islam, edhe kjo një të e teta, një prej shtyllave të dinit islam e luon, astagfirullah, mas me dalë pikojave tonë, thët namazi së është do një sentë, ose agjerimi, së është ose haqji, së është ose kësi diçka të ngjashme, kësi gjëna, ose zeqati, ose respekti i prindve, ose ka feja islam e luon e urdhni në rrugë të drejtë, dalesa prej rrugës keqe, ose Allah i në rrugë, kjo është që duhet me pas kujdes, dhe edhe ta në këtë regull, në këtë grupë që deshtëm një teksu sa ndër prej ti iftarit, kujtë nuk i prenot agjerimi, edhe i dheta e kategoria është aje që një me do një grupë, do një sekt, që është sekt dalaleti. Së mund të spjeguar për shama, kur njeri është një islam dhe gradualisht prenot një qka duke me ndu se është një islam? Kur që përket një një sektit, cili e që në hëmë? Shumë mirë është me kuptuar, njëherë për gjithmonë. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam në bashkë me sahabët, a kanë pas grupacion në sekte? Jo. Kush për i përëdhën e këto? Kush i përëdhën gjithë të tarikate e gjithë të sekte? A dishtë sa ka sekte? I kam premtu e dhe gjuzve tonë që do t'ju përbledhë një natë, unë deri tash kam bledhë prej libreve, prej literaturave, dikund 170 sekte.
Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jahudit janë coptue, janë bërë grupacione 71, krishterët 72, imeti janë, ka thonë kamerit 73, ka thonë të gjitha janë për gjenem, veç une dhe grupa janë që janë së kur na, kanë më shpëtuar. Allah i në shpëtoft. Amen. Këto kënë disa prej këshillave të sëndit në këtë iftar dhe shtë të bëjmë, dhe të grupet të cilve në të cilve të agjerimi, prandaj kush të ndëgjoni prej kësaj darke prej këtë iftarit të lezeqëm që amë në sante. Allah i shtoft bereqetin e mëselasht të skend, Allah u pa iftar. Allah i në baftë të dorë të kretë besimtarve të ku do qofshin. Neve edhe këta vlazin ku jemi sante edhe ju që për në ndëgjoni, këni kujdes me vlatë të juj, me familjarët të juj, me farefisin e juj. Allah ju shpëtoft dhe ju loft kabin kretë që në ndëgjuhet, për fund nga në kyftari modest, vlaznor, i lezeqem edhe i kanë shumë. Assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.